Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut, Siljanovska Davkova, në takimin e parë me shefin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shkup, David Gir, deklaron se e ardhmja e vendit padyshim që është në Bashkimin Evropian. Gjatë bisedës me David Gir, lidhur me procesin aderues të vendit, presidenti Siljanovska vlerësoi nevojën e progresit në procesin drejt antarësimit si orientim strategjik për vendin, sipas asaj krahas nivelit të lartë të gatishmërisë së administratës maqedonase si dhe përvojës së fituar. Progresi në përmbushjen e kritereve po vuan për shkak të rrethanave politike dhe veprimeve ku përgjegjës janë disa vende anëtare të Bashkimit Evropian, thuhet në komunikatën e kabinetit të presidentes Siljanovska. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut miratoi 7 ankesa për të shfuqizuar vendimin në 7 vend votime për zgjedhjet parlamentare të cilat u mbajtën më 8 maj. Pranohet kërkesa e koalicionit Vlen, e cila ka të bëjë me votimin në vend votimin 2102 në Zhelin. Në ankesë thuhet se 110 votues, të cilët kanë realizuar të drejtën e votimit, nuk kanë patur shenja gishti në pajisje, por kanë votuar vetëm me numrin AM dhe me skanim të letër njoftimit. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve pranoi dhe 6 ankesa të tjera të paraqitura nga VMRO DPMNE. Bëhet fjalë për vend votimet 12:72 në orë, 18:44 në Struk, 14:70 dhe 14:71 në Dolnen, si dhe vend votimet 11:94 dhe 12:02 në Krushev. Bazuar nga numri i votuesve në të gjitha këto vend votime ku janë pranuar ankesat nga Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve, njoftojnë se do të ndikojnë në numrin e mandateve të fituara në dëm të Frontit Evropian. Në KSZ u miratuan 27 ankesa nga partitë politike, 9 nga koalicioni Vlen, 8 nga VMRO DPMNE dhe 5 nga LSDM dhe 4 nga Levica. Arben Taravari nga koalicioni Vlen pret që në zonën e 6 zgjedhore, aty ku dhe i kanë dorëzuar ankesat bëditu mbas një deputet. Një qoftë se ka nevojë për rivotim, duhet të rivotohet. Në fund, si do të dalin rezultatet, nuk mund të paraqykoj, por probabiliteti është shumë i madh që sidomos në zonën 6 bëditë mund të mbas një deputet, tha Arben Taravari. Ndërsa Fronti Evropian e konsideroi vendimarrjen e Komisionit Shtetëror të zgjedhjeve si keq përdorim vjedhje partijake dhe institucionale të dy mandateve të tyre. Në mënyrë jo të drejtë dhe me mbi votim si në kohrat e monizmit në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, u sol vendim për rivotim në disa vend votime në zonat 5 dhe 6 zgjedhore, pikërisht në vend votimet ku fitues janë palët ankimuese, Foi Elmia Ziri nga Fronti Evropian. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Gjendet një sasi armatimi në veri të Kosovës, policia konfiskoi më 14 maj një sasi konsiderueshe armësh në pjesën veriore që dyshohet të kenë mbetur aty pas sulmit të 24 shtatorit në banjë të Zveçanit. Drejtori i përgjithshëm i policisë Kosovës, Gazmend Hoxha, tha se armatimi u gjet në rrethinën e Zveçanit në afërsi të urës së Hekurt. Në një konferencë për media, ministri i brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla foli për bastisje të kryera në rrethinën e Zveçanit, pra rudares, pra informacioneve nga qytetarët dhe Agjencia e Kosovës për Inteligjencë. Në mesin e pajisjeve të konfiskuara janë rreth 1500 municione, 10 armë të gjata, 62 shok bomba, eksploziv radiolidhje karikator dhe një uniform e ushtrisë serbe. Krasaj, është ndaluar një person, ish zyrtari policisë Kosovës pasi dyshohet se ka lidhje me armët të cilat u gjetën në afërsi të shtëpisë së tij. Made in Kosova është platforma që paraqiti kryeministri i Kosovës si një potencial për një njohje më të gjerë e një tregu ndërkombëtar përmes misioneve diplomatike dhe konsulore. Albin Kurti vlerëson se kjo platformë dhe ky kënd synon prezantimin e Republikës së Kosovës sa më mirë në arenën ndërkombëtare. Ndërsa ministria e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla tha se kjo platformë nxjerr në pa imazhin kulturor për paraqitjen e Kosovës në një mënyrë inovative për të forcuar bizneset vendore me partnerat ndërkombëtar. Bashkë me sektorin privat dhe shoqërinë civile synojmë forcimin e imazhit të Kosovës. Një projekt i tillë tregon qëllimin për arritjet tona të përbashkëta. Si Ministri e Punëve të Jashtme, kemi qenë të hapur të vazhdojmë bashkëpunimin për të fuqizuar diplomacinë dhe për të qenë konkurrent. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7. Zëri pozitiv i qytetit.